Firmat piramidale që zhvatën popullin shkatruan institucionet dhe ushtrin e vran 3.000 njerëz. Kontrabanda e karburanteve, municioneve dhe armëve në favor të regjimit të Miloševićit nëpërmjet firmës Shqiponia APD duke thyer embargon e NATO-s, rëmbimi, masakrimi dhe zhdukja nga shiku e biznesmenit Remzi Hoxha me urdhër të Sali Berishës, rëmbimi dhe masakrimi i gazetarëve Zamir Dule, Bardoklala dhe hedhja në gropa në kodrat e liçenit artificial të Tiranës, njëri prej të cilve i paralizuar. Vrasja e 21 minatorëve në minierën e Bulqizës 2005-2013 për shkak të koncensioneve në treg trafiku në kromit. Vrasja e 2 ushtarakve, plagosja e 20 banorëve dhe shkatrimi i fshatit Dhëmblan në Tepelen nga afera e demontimit të municioneve. Kryengritja e nxitur nga Sali Berisha më 14 shtator 98, nga e cila u shkatruan institucionet dhe u vran 2 persona. Krimi i gërdecit shkaktuar nga demontimi i municioneve, biznes trafiku ndërkombëtari djalit të tij Shkëlzem Berisha, me pasoi 26 viktima. Përmbytja e Shkodrës prej aferës së import-eksportit të energjisë elektrike, me pasoi shkatrimin e 40.000 bizneseve, 30.000 familjeve, 200.000 krer bakti dhe 32.000 hektar të mbjella. Dhënia e 52 koncesioneve për hece në favor të familjes së tij me përfaqësim avokatësh Bedel dhe biznesmen Kukulla për të fshehur pronësinë. Trafiku armëve drejt Armenis me 60 kontejner në përmjet firmës ushtarake shqiptare Meiko që organizoi dhe gërdecin, zbuluar e blokuar në Turqi më 18 korik 2007, krimi i krijimit të fermës droga në Lazarat, pranuar publikisht prej Sali Berishës si vendim politik nga e cila financoi aktiviteti i Partisë Demokratike. Krimi shtetëror me 24 VKM të posaçme antikushtetuese për prona, koncensione tatimore, doganore, financiare e ndërtime në favor të Zamir Manës. Afera me koncesionin monopol 10 vjeçar të ngjyrosjes së karburanteve që po zhvat shqiptarët, dhën firmës fantazm Global Fluids të Zamir Manës me norm fitimi mbi 200 milion euro. Shitja Alp Telekom në muajin shtator 2005 vetëm 10 ditë pas krijimit të kabinetit qeveritar Berisha 1 në favor të firmës turke Çalik që ka 13 koncesione të tjera në Shqipëri, dhën nga Berisha, Nano, Meta, Majko e Rama. Afera e muajit nëntor 2006 me vlerë 250.000 euro, dhën për lobimi legalisht prej Berishës, miku të tij Jean-Paul Carteron, shefi forumit Krans Montana. Skandali muajit qershor 2007 me shkollën greke Omiros në Korçë, kur Ministria e Arsimit e drejtuar nga Genc Pollo me VKM futi në programin mësimor të lëndës histori geografi, njohjen e Vjorja e Pirit. Afera e Argita Berishës me studion ligjore private, nëpërmjet të cilës bëri ndërmjetësimin juridik seksere tek babai kryeministër me shtetasin arab Zafar Ansar, për leje ndërtimi parku energjitik në Durrës në tokat e blera nga Damir Fazliç, krimi ekonomik financiare infrastrukturor me vjedhjen e 232 milion euro nga fondi rrugës Durrës-Kukës dhe lënia e rrugës pa kryer 30% të punimeve. Vrasja e 4 protestuesve më 21 janar 2011 duke urdhëruar Lulzim Bashën ministër të jepte urdhër gardës së Republikës për të qelluar mbi protestuesit. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.